për trajtuar edhe këtë temë, largimin e shqiptarëve dhe shifrat e fundit të cilat janë apo alarmante, do të na thotë zona Ines Nurja, ish-drejtoresha INSTAT, por edhe një eksperte e mirëfillt të statistikave. Zonja Nurja, mirëdita dhe mirëseardhët. Faleminderit që jeni me ne sot. Mirëse. Si fillim gëzuar festat, megjithëse ne do të flasim për një temë tjetër e cila është jashtë kësaj. Besoj se keni analizuar shifrat e fundit, ne kishim dhënë një material përmbledhës paraprak, flitet për largimin në masë të shqiptarëve, ndoshta edhe për 10 mujorën e fundit. A duhet të alarmohemi nga këto shifra? Fatikisht unë e pash pak raportin, i cili është publikuar para sa ditësh nga Instituti, është një raport i cili bazohet në 2 censuset e fundit, 2001-2011, dhe reflet rreth 1.6 milion shqiptarë të larguar, të paktën për 20 vite dhe më parë. Është një raport i cili nuk bazohet në të dhëna të tanishme, pra nuk ka të dhëna të mirëfillta çfarë ka ndodhur të paktën këto vitet e fundit, 7 vjet pasi është kryer censusi, regjistrimi i popullsisë, dhe të vetëm dhënat të sakta që janë publikuar të dhënat e Eurostatit, të cilat regjistrojnë ato shqiptarë që largohen për azil ekonomik dhe që regjistrohen. Sipas të dhënave që unë kam të publikuara të paktën nga Eurostati, numri i larguarve këto 4 vitet e fundit, 2014-2018, do deri nga muaji tetor, domethënë është 170.000 veta, që është një numër alarmues. Dhe problemi kryesor është që 80% e të larguarve janë deri në moshën 34 vjeç. Pra po largohet rinia nga Shqipëria dhe kjo është problemi i cili fatikisht duhet ta shqetësojë të gjithëve, sepse është një gjë jetën për tanimin, por edhe për të ardhmen e Shqipërisë. Po ta krahasojmë largimet, krahasuar vitet më parashme, largimi të rinjve është deri në masën 470%. Pra është një shifër e cila fatikisht duhet ta alarmojë të gjithë, për të marrë një masë, për të kuptuar se çfarë po ndodh dhe si mund ta parandalojmë këtë gjë, domethënë. Sot një fill nuk ka për momentin, sepse nuk bëhet. Zonja Nurja, pavarësisht se shifrat janë të shtrira në kopra, nuk flasim vetëm për muajt ose vitet e fundit, flasim pothuajse për 2 dekada dhe numri ndoshta mund të jetë dhe i pranueshëm, megjithëse neve na alarmon kur e shohim në shifrat e INSTAT dhe Eurostat. A mund të flasim sot për një emigracion të mirëfillt masiv? Mund të flasim. Domethënë për mendimin tim, emigracioni është rilindur, pra ka rifilluar prapë me të njëjtën forcë. Dhe unë e thash, problemi kryesor nuk është largimi thjesht i njerëzve nga Shqipëria, por largimi të rinjve, sepse kjo është një problem i cili do të sjellë një mplakje popullsisë shumë të shpejtë, dhe në të ardhmen kur ne do të duam forcë punëtore për punuar në Shqipëri, ku do t'i gjejmë? Nëse vendet si Gjermania, Suedia, Norvegjia që do kanë këtë problem, mplakjen e popullsisë, kanë rroga shumë të larta dhe mund të tërheqin njerëzit, Shqipëria ka një rrogë mesatare 340.000 lekë. Kush të kthehet nga migracioni me këtë rrogë mesatare për të punuar në Shqipëri. Pra është një problem i cili duhet parë me shumë kujdes, domethënë duhet studiuar si mund të parandalohet ky emigracion në hapa kaq galopant që po ndodh, domethënë. Është momenti i të nderuar shikues se shkëputemi për një hapësirë publicitare dhe rikthehemi pas pak për të vjuar me bisedën, por edhe informacione tjera. Jemi rikthyer në studio për ta vijuar të diskutim me ish-drejtoreshën e INSTAT dhe ekspertën e statistikave zonja Nurja. Do të flasim pikërisht për largimet e të rinjve sërish. A ka influencë drejt për drejt kjo në tregun e punës, në skemën e pensioneve, por edhe plakjen e popullsisë, dhe nëse po, a ka ndonjë sugjerim që politika qeveritare të ketë në fokus pikërisht në vëmendje këto 3 element dhe ndoshta të ndrojë drejtim në politikat e së ardhmes? Unë fatikisht e thash që largimi i madh ishte moshës së re, pra deri në 34 vjeç. Dhe është një rritje shumë e madhe. Kjo sjell problem goxha në tregun e punës, sepse nëse ne duam të punësojmë të rinjt, nuk kemi ku të gjejmë të rinjt më. Të rinjt shkojnë andej, largohen me një pagesë shumë më të mirë se në Shqipëri, bëjnë shkollat andej dhe fatikisht nuk do kenë asnjë lloj dëshire për të kthyer në Shqipëri edhe për të punuar këtu. Dhe kjo është një problem i cili duhet na shqetësojë të gjithëve, fatikisht edhe politikanët, por të gjithë në shtetin, sepse është një problem i cili do të ndihet shumë në të ardhmen. Këto moment të ndihet, por në të ardhmen do të ketë një ndikim shumë të madh në ekonominë shqiptare. Dhe për mua, shteti duhet marrë masat që qoftë me rritjen e rrogave, qoftë me hapjen e vendeve punës të rinjve, qoftë me dhënien përparësi moshës së re për punësim. Kjo është një problem më të madh që kemi ne, sepse fatikisht edhe në shifrat e punësimit që janë publikuara, punësimi të rinjve vazhdon të ngelet në hapa shumë të vogla dhe papunësia të rinjve sa vjen dhe rritet. Cilat besoni se janë mangësitë kryesore në formulën aktuale të cilën e zbaton qeveria? Për mua problemi kryesor është tek nxitjet e rinjve, domethënë qoftë me praktika mësimore gjatë kohës shkollimit të tyre, qoftë me nxitjen e punësimit për hapjen e vendeve të reja të punës, dhe problemi kryesor që ndodh tjetër që Shqipëria për momentin ka mendimin të paktën kur kanë parë shifrat e rritjes ekonomike, ka ndaluar të prodhojë. Unë po marr edhe shifrat e fundit të dhëna, bujësia që ka rreth 50% punësimi në Shqipëri është në rritje
minimale, afërsisht 1%, 1.5%. Është rritje minimale për Shqipërinë sepse është forca kryesore ku punësohen njerëzit. Dhe qoftë edhe pastaj dhe industria. Industria ka një rritje të madhe, por kjo rritje dedikohet energjisë elektrike, jo industrisë nxjerrëse dhe përpunuese. Pra Shqipëria nuk prodhon më, Shqipëria vetëm shërben. Nëse ti vetëm shërben, si mund të nxjerrësh të rinj të punësohen në Shqipëri, domethënë. Dhe kjo është problemi kryesor. Shqipëria do të kthehet. Prodhimi është një stimul i rëndësishëm për ekonominë. Sigurisht, Shqipëria do të kthehet në një vend që prodhon, jo vetëm një vend që shërben. Zonja Nurja, nëse po më flisni për rritjen ekonomike. Në konferencën e fundvitit, zoti Seko nuk u duk shumë optimist. Ai foli që në 6 muajorën e fundit kemi një tkurrje të ekonomisë në total kur flasim për vendin. Unë faktikisht kam shifrat e fundit të rritjes ekonomike, të cilat janë publikuara nga INSTAT, të paktën për 3 muajorën e tretë vitin 2018. Është një rritje e cila është deklaruar ke 4%, 45% diçka e tillë, 4.45%. Por problemi qëndron në vetë përbërjen e këtyre shifrave, sepse unë thash, bujësia ka një rritje minimale. Tregtia një rritje minimale. E vetmja rritje që është e dukshme është rritja e energjisë elektrike me 67%, pra diçka që na ka dhënë Zoti, prodhimin e ujit, domethënë energjisë elektrike dhe aktivitetet shkencore. Nuk ka prodhim. Vetëm neve shesim energji elektrike dhe bëjmë aktivitete shkencore. Si mund të ketë prodhim dhe si mund të nxisim punësimin me këto shifra të tilla që kemi deklaruar. Edhe nëse flasim për këtë rritje, a besoni se këto janë shifra reale të cilat ndihen në shpatullat e qytetarëve? Dhe janë larg objektivat për paracaktuar, se sigurisht ne kemi disa objektiva të mirë përcaktuara në fillim viti. Për mua këto nuk janë, do të thënë për mua është shifra reale, unë nuk do hyj në gjykimin se si i kanë nxjerrë INSTAT, sepse fatikisht pozicioni që kam pasur nuk më lejon që ta bëj këtë gjë, por unë mund të them vetëm këtë gjë. Megjithatë u lejon eksperjenca dhe të lexuarit e shifrave. Problemi që ndodhen i tillë që kjo rritje nuk vjen nga prodhimi, vjen vetëm nga energjia elektrike. Në moment që prodhimi nuk vjen nga diçka që prodhohet, nuk ndikon tek qytetarët e thjeshtë. Po të hiqë energjinë elektrike, rritja do të ishte 1.5%, një rritje minimale. Prandaj nuk mund të them që kjo rritje ndikon tek qytetarët e Shqipërisë, nuk ndikon fare. Nëse nuk do kemi shi, nuk do kemi energji elektrike të prodhuar, do ketë rritje minimale. Prandaj nuk është vend për optimizëm sepse Shqipëria nuk prodhon. Shqipëria vetëm shet energji elektrike dhe aktivitete shkencore. Kaq, kjo është rritje ekonomike e Shqipërisë. Ndërkohë një tjetër element i evidentuar në fjalën e zotit Seko ishte edhe inflacioni. A mund të ndikojë rritja e konsumit edhe në rritjen e inflacionit dhe a mund të shërbejë kjo si një zgjidhje optimale të paktën për momentin? Inflacioni këto vitet e fundit ka qenë në shifrat minimale të vetën dhe tregon një ulje të konsumit, se fatikisht nëse nuk blen, domethënë ti fatikisht nuk ke dhe rritje, nuk ka një rritje të inflacionit dhe ka qenë larg objektivave të Bankës së Shqipërisë, të cilat kanë përcaktuar. Dhe konsumi shqiptarëve vjen dhe ulet. Unë mund të them një shifër shumë interesante që është nxjerrë nga anketa e buxhetit familje që flet për konsumin dhe për të kuptuar çfarë ndodh në Shqipëri. 10% e familjeve në Shqipëri konsumojnë 1,5 milion në muaj, të vjetra flasim. Ndërsa 90% e familjeve konsumojnë një shifër shumë të ulët, 640.000 lekë. Pra ka një pabarazi të theksuar. Një pabarazi të theksuar. Dhe fatikisht duke përfshirë edhe dënqëranë e gjëra të tjera, pra është një shifër e fryrë në një farë mënyrë. E cila mund të të kurret akoma më shumë nëse llogarisim realisht. Sigurisht, pra nëse neve kalojmë një rritje në një llogaritje normale, duke hequr qëranë, duke hequr gjërat e tjera, kalojmë në një shifër të konsumit familjeve e cila vjen në rritje. Dhe për arsye sepse vjen në rritje, domethënë vjen në ulje konsumi familjeve, për arsye dhe inflacioni është shifra kaq të ulta në minimumin e vet të përcaktuar nga Banka e Shqipërisë. Pra konsumi shqiptarëve ulet për 90% dhe rritet vetëm për 10% familjeve, pabarazia sa vjen dhe thellohet. Unë kam edhe një pyetje të fundit për ju, e cila vlen për fluksin e shtetasve kosovar, të cilët preferojnë që edhe në dimër, pavarësisht sezonit të verës ku janë në rritje gjithmonë, edhe në dimër të vinë në fundjavën në Shqipëri. Duket se numri është ulur ndjeshëm në 2 muajt e fundit, duke u referuar gjithmonë raportit dhe shifrave të fundit të INSTAT. A besoni se është e lidhur drejt për drejt me aplikimin e taksës në rrugën e kombit? Bëhet fjalë për 5 euro në një rrugë për një vetur për një familje. Minimalisht 10 euro për një udhëtim në fundjavë. Sigurisht, është ndikimi drejt për drejt në kjo taksë vendosur, e cila ndikon të xhepi i tyre, ato vijnë për të shpenzuar në Shqipëri, në mënyrë që shpenzojnë diçka dhe më tepër, nuk do jenë të joshut të vinë në Shqipëri, do shkojnë në vende të tjera që janë të rajonit, të cilat kanë taksa më të ulta ose s'kan taksë fare, domethënë brenda vendeve të Ballkanit, kështu që mendimi im që kjo taksë vendosur është një taksë e cila penalizon direkt dhe të mendojnë që vetëm në dimër, por në verë ardha kryesore që ndikohet turizmin shqiptar vetëm ardha nga Kosova, pra do ndikohet goxhatën e turizmit në vitin që vjen. Por thuajse 90% shqiptarëve që vinë janë, ose turistëve që i quajmë neve, janë kosovar. A besoni se do të vazhdojë ky trend rënës? Se po flasim vetëm për 2 muajt e kaluar dhe në shtator ka nisur aplikimi i taksës. Sigurisht të vazhdojë me ritme shumë më të larta për mendimin tim kjo taksë vendosur. Zonja Nurja, unë ju falenderoj që ishit sot me ne. Faleminderit ju për ftesën e gëzuar.